Në kushtet kur partia demokratike po përgatitet për fazën e ristrukturimit të saj, ish funksionarët e lartë në këtë forcë politike kanë hedhur propozimet e tyre. Ish deputeti i Partisë Demokratike Tritan Shehu shprehet pro ndryshimeve statutore, ndërsa propozon shkrinjen e kryesisë duke zëvendësuar me një grup këshillor pranë kryetarit, gjë që sipas tij do të eliminonte hallkat parazite, duke mundësuar një komunikim të drejtë mes qendrës dhe bazës. Duke eliminuar një hallk që krijohet artificialisht, si që se kryesia, neve kryojmë një komunikim të plot, drejt, me këshillin kombëtar, dhe në këtë mënyrë mendoj se ne zjerojmë bazën e vendimarrjes, nuk e shkurtojmë bazën e vendimarrjes. Ndërsa për çështjet ekzekutive, është sekretariati, i cili funksionon së bashku me kryetarin, dhe që bëjnë politikat ekzekutive, apo ndjekin problemet ekzekutive. Për lidhje më direkte dhe më të qarta midis qendrës dhe periferisë, duke eliminuar halltat ndryshme për mua parazitare që e handikaponin të komunikim direkt të qendrës me periferinë, që ishin qarqet, pra me degët. Partia Demokratike në opozit po mban qëndrime mjaft profesionale dhe pro interesave të vendit, tha Shehu, por e mendon se opozitarizmi duhet të shtrihet për të salës së parlamentit. Ka shumë elemente për të përmirësuar, organizativ, në mesazhet, në alternativat, në debatet, të cilat duhet të zgjerohen shumë, mendoj tashmë, jo vetëm brenda parlamentit, po dhe kryesisht dhe shumë jashtë parlamentit, duke shfrytzuar të gjitha mundësitë, qoftë mediatike, qoftë takime direkte, qoftë tryezat, për të sqaruar qasisht idetë e Partisë Demokratike dhe për të bërë njerëzit koshient të asaj që Partia Socialiste fatkeqësisht sot në pushtet nuk po realizon. Procesi për zgjedhjen e organeve të reja të Partisë Demokratike pritet të mbyllet në fund të muajit shkurt.